Në fjalimin e tij të parë para Kongresit, presidenti Biden nuk përmendi asnjë vend tjetër aqherë sa Kinën. Presidenti u shpreh haptazi se Shtetet e Bashkuara janë në konkurrencë me Kinën për të triumfuar në shekullin e 21, duke I përcjellë një paralajmërim presidentit shi. I told him, we welcome the competition. I thash se mirëpresim konkurrencën dhe se nuk duam konfrontime, por ja bëra të qartë se do të mbroj interesat amerikane në çdo aspekt. Nën administratën Biden, zyrtarët amerikanë janë ballafaquar me Kinën lidhur me aktet frikësuese të Pekinit ndaj fqinjve, praktikat e parregullta tregtare dhe shkeljen e të drejtave të njerëzit. Këto qëndrime në shumë aspekte përfaqësojnë vazhdimësi të politikave të ish-presidentit Trump, që sollën keqësimin më të rënd të marrëdhënieve Washington-Pekin në një dekadë. Një ndryshim I madh është fakti që presidenti Biden është përpjekur të sigurojë mbështetjen e aleatëve në këto politika. Ai zhvilloi kohët e fundit takime udhëheqësit e një aleance ende të pazyrtarizuar në kundërpërgjigje ndaj Kinës. Por edhe brenda këtij grupi ka vende që nuk janë të gatshme të ballafaqohen drejt për drejt me Pekinin dhe kanë pikpyetje për trazirat në Washington, thot analisti Robert Kelly. Mendoj se shumë prej tyre po ndjekin një qëndrim të matur përpara nëse zgjedhja e Donald Trumpit ishte një tendencë drejt populizmit në jetën amerikane apo ishte një incident I vetmuar. Donald Trumpi I humbi zgjedhjet. Në fjalimin e tij të mërkurën, presidenti tha se Amerika është kthyer në lojë dhe nuk do të dalë më. Me gjithë komentet optimiste të presidentit Biden, disa aleatë nuk janë të bindur se Shtetet e Bashkuara vërtet e kanë kapërcyer fazën e veprimit bazuar në interesat e Amerikës në plan të parë, thot analisti Park Won-go. South Korea and other US allies, especially liberal democratic countries. Korea e Jugut dhe aleatë të tjerë amerikan, sidomos demokracitë të tjera liberale, duhet përgatiten për ndryshime në rendin botëror. Po jetojmë në një periudhë të rënjes së fuqisë së Amerikës. Si do të ndrejqet rendi botëror? Duhet të përgatitemi për një rend botëror pa Amerikën në rol dominues. Kjo është pyetje e rëndësishme për aleatët e Amerikës. Kjo është një çështje në krye të agjendës së administratës amerikane kundrejt Azisë, për krah përpjekjeve për të bindur botën se Amerika është kthyer në politikën e saj tradicionale.